Të nderuar qytetarë, shpopullimi masiv dhe mungesa e shpresës u kanë mbyllur dyert, plot 295 shkollave nëntëvjeçare në të gjithë vendin. Humbja e 1/4 të shkollave të vendit për gjatë 10 vjeçari është këmbana më uluritse e alarmit për gjendjen në cilën ndodhet Shqipëria sot. Shqipëria ka humbur 30% të nxënësve për gjatë viteve 2011 dhe 2023. Nuk mund të ketë një panoramë më të zymë se kaq për vitin e nisur shkollor. Pa përmendur këtu, shkollat që mund të kenë mbyllur dyert në vitin shkollor që lan pas. Fatkeqësisht, largimi i banorëve të fshatrave dhe qyteteve të Shqipërisë fut në një rreth vicios edhe ata që mbëheten mbrapa. Shpopullimi sjell efektin zinxhir të mbylljes graduale të shkollave dhe shërbimeve, deri në zbrazjen e plot të fshatrave e qyteteve. Zonat rurale janë ato që e kanë vuajtur të parat mbylljen e shkollave, duke çuar drejt emigrimit të detyruar edhe familjet e mbetura. Arsimi në Shqipëri është në ditët e tij më të zeza, dhe këtë e konfirmojnë për ditë shifrat zyrtare. Mungesa e financimit sa vjen dhe zgjeron gropën e madhe që është hapur në sistem. Para viteve 90, Shqipëria e financonte këtë sektor me një shumë nga 4-5% të prodhimit brendshëm bruto. Sot, për arsimin, jepet vetëm 2.1% të prodhimit brendshëm bruto dhe 20% më pak se buxheti që japin vendet e rajonit. Rezultatet e testit PISA vullosën dështimin e kësaj qeverie në arsim. Për gjatë vitit shkollor që lan pas, mungesa e mësuesve, pagat e pamjaftueshme, trupa pedagogjike që sa vjen e tkurret dhe kaosi në kurrikulat janë vetëm disa prej simptomave të smundjes që është përhapur në gjithë sistemin arsimor. Ndërkohë që Edi Rama dhe ministri i arsimit Ogerta Manastirliu vazhdojnë me mashtrimet si çdo fillim viti shkollor për librat falas për nxënësit. E vërteta është që librat janë të përdorur dhe jo të rinj. Mira nxënës e nisin vitin e ri shkollor me tekste të papërdorshme, çka i detyron prindrit të blejnë tekste të reja nga e para, duke rritur koston e papërballueshme për ta. Me këtë situatë dramatike të mbylljes së shkollave, një qeveri e përgjeshme do t'i kishte pajisur me tekste të reja falas të rinj të gjithë nxënësit e sistemit para universitar pa përjashtim. Por, qeveria e plerave ka prioritet vjedhjen galopante të inceneratorve që nuk ekzistojnë, të drejtorve 5D, dhe të vetmet ligje që ka interes mafia e plerave. Kërkon këto t'i sjellë në kuvend për ta kthyer Shqipërinë në kosh mbetjesh të gjithë botës. Buxhet ka, para ka, por ato shkojnë për mafien dhe grupin e strukturuar kriminal që drejtohet nga Edi Rama. Shqipëria sot eksporton të rinj intelektualë krah pune dhe kërkon të importojë mbetje, sepse mafia e plerave ka për qëllim ta kthej këtë vend në të pajetueshëm për shqiptarët. Kjo duhet ndalur me çdo mjet. Partia e Lirisë e sheh arsimin si mekanizmin kryesor me të cilin mund të luftohet shpopullimi masiv i vendit. Së bashku me investimin në kapitalin njerëzor, arsimi mbetet në qendër të planit ton me 5 prioritete. Ne do dyfishojmë buxhetin për arsimin, kërkim shkencor dhe inovacion. Niveli i buxhetit do të jetë 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Ne do të reformojmë thellësisht kurrikulat, e kjo do të bëhet nga ekspertë të fushës larg çdo pazari apo ndikimi politik. Mësuesia do të konsiderohet deg prioritare dhe do të shoqërohet me mbështetje financiare për studentët dhe mësuesit. Do trajnohen dhe trajtohen me investime prioritare degët e teknologjisë dhe informacionit. Ne do ta kthejmë sistemin arsimor në një arenë ku edukohen dhe stërviten
qytetar të angazhuar me njohuri të plota mbi shtetin ligjor dhe demokracinë. Ne do ta bëjmë shkollën institucionin që formon qytetar që mendojnë në mënyrë kritike, që janë të vetëdijshëm për drejtat e tyre dhe i mbrojnë ato me çdo mjet demokratik përballë padrejtësisë. Vetëm duke ringritur arsimin, ne mund të ringrëm Shqipërinë. Faleminderit.